Jemik tu midis nesh. Dhe në base është je e duhur për të ndarë me ju për para fjallëve tjere të rastit, që paga minimale shumë shpejt do të shkoj në 20.000 lek. Dhe kur them shumë shpejt, do me thonë që është je disa javësh dhe do të filloj të aplikohet për në shumë pak muajsh, për gjithë. Ne nuk duam që të ketë një pag më të ullët se 20.000 lek në Republikën e Shqipërisë, qoftë sektorin publik, qoftë edhe në sektorin privat, dhe nëse bëm një përpjekje shumë serioze për të mbështetur 1 milion shqiptar që nga pensionistët tek kategoritë e tjera më nevojë dhe tek gjithë ata që kontribuojnë për shtetin, mbeti pa u adresuar pjesa atyre më nevojë që kontribuojnë sektorin privat. Dhe ne besojmë që kjo rritje është e duhura dhe vetëm kaq, por ne besojmë po ashtu që duke kontribuar edhe ne, qeveria, me një mekanizëm që jemi duke e përfunduar, paga minimale do të rritet në vijim dhe duam që brenda 2 viteve ajo të shkojë në 45.000 lekë. Kështu që juve që sapo nisni shkollën, keni parasysh që me çdo rritje të pagës minimale, juve do të merrni shtesën mbi pagën minimale me të cilën e filloni shkollën. Dhe besoj që ky është një sekret që ja vlen të ndaje me ju, mos ja thoni njeriu derisa kjo gjë të bëhet zyrtare. Do bëhet zyrtare shumë shpejt. Ndërkohë është një debat i vështirë dhe do të ishte shumë e thjeshtë për mua në pozicionin që kam që ti thoja vajzës që foli për emigracionin, që u tani të të përqafoj, kjo është gjëja që duhet të bëjnë gjithë. Po s'mund ta them dot. S'mund ta them dot të, sepse në moshën tuaj unë kam jetuar në një vend që nuk kishte zgjedhje. Madje në një vend që nuk mund zgjidhje realisht asë se ku do punoje në aspektin gjeografik brenda vendit, sepse të detyronin të punoje aty ku kishte nevoja dheu, si thuaj atëherë, dhe mund të emëronin ku do qoftë. Por nuk kishte shans që ti të zgjidhje të largoheshe për të kërkuar të ardhmen tënde diku tjetër. Ndërkohë që pa tjetër që ne jemi shqiptarë, pa tjetër që kjo është toka jonë, pa tjetër që kjo është vendlindja jonë, pa tjetër që këtu kemi gjuhën, kemi historinë, kemi gjitha, por ne fatmirësisht nuk jemi më qytetarë vetëm të këti vëndi, jemi qytetarë të botës, dhe në një botë që fatmirësisht është e hapur edhe për shqiptarët, pavarësisht të gjitha vështirësive, edhe shqiptarët kanë të drejtën e tyre, të bëjnë zgjedhjet e tyre. Kështu që unë nuk i gjykoj keq absolutisht ata që zgjedhin ndryshe. Edhe unë, në një moment caktuar të jetës, zgjodha të shkoj dhe të jem emigrant. Pastaj jeta e solli që unë të kthehem përsëri. Siç e ka sjellë për të tjerë që të kthehen, siç e ka sjellë për plot të tjerë që të mos kthehen. Ama një gjë është e sigurt që në të gjitha rastet ne mbetemi shqiptar. Në të gjitha rastet ne mbetemi të lidhur me
vëndin ton, me rënjët tona, me kujtimet tona, me shpinë e prindërve, me lagjen, me qytetin, me shkollën, me rrugën, dhe këto nuk shlyen. Por, nga ana tjetër, sot jetojmë në një kohë që jo vetëm për ne, por edhe për vende më zhvilluara se ne, emigracioni është këtyre një problem. Dhe mjafton të shikojmë Italinë fqinje se si po përballet me një problematikë të jashtëzakonshme të largimeve masive. Jo më si deri dje nga jugu drejt veriut, por edhe nga vetë Italia drejt Gjermanisë apo drejt vendeve në veri të Evropës. Ky është një trend që vendet e kanë shumë vështirë ta kthejnë. Dhe historia e ka treguar që këto trende marrin kohën e tyre. Por nuk ka forcë që i kthejnë me zor çfarë do që të bësh. Dhe faktikisht ka qenë një kohë kur migrimi si fenomen ndërkombëtar spostoi masa gjigande njerëzish nga Europa drejt Mbretërisë Bashkuar dhe Shtetet Bashkuara në vitet 40. Pastaj erdhi një kohë spostimesh të mëdha në vitet 70 që të gjithë kryesisht mjekët lëviznin drejt Australisë, Kanadas, Britanisë Madhe, Shtetet Bashkuara dhe Gjermanisë. Pastaj një kohë tjetër kur filloi lëvizja e madhe nga lindja e Perëndimit kështu këra. Në këtë dinamik, ne sigurisht, edhe pse jemi të vetëdijshëm që s'mund ta ndalim trendin, kemi detyrën që të bëjmë përpjekjet tona për të balancuar aq sa mundemi dhe mundësisht aq sa duhet për nevojat e brendshme të vendit. Vendi ynë ka nevojë për të gjitha shërbimet, dhe shërbimet kanë nevojë për njerëz kualifikuar, të filluar që nga shërbimi shëndetësor. Dhe pavarësisht se trendi është i tillë që gjithmonë më shumë bluzat bardha nga Europa e Jugut postohen drejt Gjermanisë, Britanisë Madhe apo vendeve tjera më në veri të Europës, ne nuk mund të pajtohemi me idenë që mund të mbetemi pa mjek, mund të mbetemi pa infermier. Deri sot, balanca është e qëndrueshme, edhe pse nuk është një balancë e sigurt për të nesërmen. Detyra jonë është ta bëjmë një balancë sigurt. Dhe duhet ju jap një fakt. Në bazë të një studimi të bërë nga Universiteti i Mjekësisë në Shqipëri, bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit. Një student mjekësie në Shqipëri i kushton shteti shqiptar 1.15 në 16. Dhe me tarifën e ti, studenti mbulon vetëm 1.16 e kostos së studimit ti. Ndërkohë që 15 në 16 mbulohen nga shteti. Që do thotë që për një diplomë që ka i vlerë shumë të madhe, sepse ka një vlerë ndërkombëtare, gjë që e tregon fakti se mjekët tanë me diplomat e universitetit tonë mjekësisë mund të shkojnë lirisht në Europë dhe faktet thonë se adaptohen dhe integrohen në sistemet e shërbimeve shëndetësore europiane që nga Gjermania dhe më gjërë, nuk është një fakt për pare cilit ne mund të dorëzohemi dhe është një fakt për pare cilit ne duhet të reagojmë. Shteti shqiptar nuk mund të vazhdoj të paguaj
15, në 16 pjesë të studimeve të një studenti mjekësie. Nëse studenti mjekësis nuk është i gatshëm që t'i kthej Shqipërisë, të paktën për një periudhë kohe, investimin që Shqipëria bën për të. Se shteti shqiptar investon me kontributet e qytetarëve shqiptarë, dhe qytetarët shqiptarë paguajnë taksa për të marrë shërbime gjithmonë më cilësore. Dhe me taksat e qytetarëve shqiptarë mbulohet pjesa dërmuese e studimeve të një studenti që paguan një tarifë e cila në raport me koston është simbolike. Atëherë qytetarët shqiptarë kanë të drejtën që të kërkojnë që përkundër parave që shpenzon shteti nga taksat e tyre për t'i formuar këta mjek, të kenë mjek. Mos i mungojnë mjekët asgjë kundi. Dhe mora shëmbullin e mjekëve, se shëmbullin më domethënës edhe për faktin se mjekët janë më të kërkuarit në tregun europian, duke filluar që nga Gjermania. Dhe ne edhe këtu do të ndërhyjmë me një politikë të diferencuar. Por, dua të qëndroj tek politika për cilën ju keni ardhur këtu, për cilën folën edhe folit e djali që ishte student i sapo hyrë në mjekësi, pasi ka marrë një medalje të artë, dhe të cilit i takon kjo bursë e barabartë me pagën minimale. Për kundër, obligimit të pranuar prej ti, a i e nënvizoj, si që nënvizoj dhe vajza tjetër më pas, që të paktën 3 vjetë mbas studimeve, do të qëndrojnë Shqipëri. Dhe kështu duhet jetë edhe për të tjerët më pas, që do të marin një shërbim arsimor të lartë me kontribut masiv nga shteti shqiptar. Kjo politikë është një politikë e re që vjen si rezultat një reflektimi mbi një politikë tjetër që i përket vitit 2007 si piknisje, ka qeveria më pashme, jashtu quajturi fondi ekselencës, i ndërtuar me një qëllim shumë të mirë, për të mbështetur student shqiptar të universitetet më të mirat botës, me qëllimin që në ndërkohën që këta student shqiptar nuk kanë mundësi të përballojnë shpenzime drejt në 50, 60, 70 mijë dollar në vit për ato universitete, shtetit i mbuloj dhe ata të kthehen për të kontribuar për shtetin. Fatkeqësisht, ky instrument, i cili u ofroi studentëve të ciklit parë ose dytë që studiojnë një numër të kufizuar universitetesh të rankuar më të mirat botës, nuk e solli mbrapsh investimin, që ata të ktheheshin dhe të paktën 3 vjet të kontribonin për Shqipërinë. Për kundrazi, kjo së bashku dhe me qasjen tjetër ndaj studentëve doktoraturës, që ishin pranuar në 300 universitetet më të mira, solit kundërtën, paguan shqiptarët, taksa pagusit këtu, dhe në një mas dërmuese, këta student nuk u këthyën më Shqipëri. Madje, jo vetëm nuk u këthyën, por edhe në rastet kur bëjnë sikur këthehen,
deklarohen si të papunë këtu, shënojnë emrin si të papunë ose sikur janë në sektorin privat me pagë minimale. Gjëra absolutisht të padenja. Unë nuk i gjykoj absolutisht ata të cilët mbasi bëjnë një shkollë super. Dhe dihet që studentët që mbarojnë ato shkolla i kanë tek dera në kuptimin literal të fjalës tek dera kompanit, bankat, korporatat e mëdha ndërkombëtare që ju kërkojnë që të bëhen pjesë e tyre, por ama nga ana tjetër, ne nuk mund të vazhdojmë të përsërisim të njëjtën gjë duke pritur rezultat tjetër. Dhe të gjitha masat shtrënguese apo gjyqet apo historitë e tjera nuk do të na jepnin, siç nuk na kanë dhënë, asnjë asnjë vërtetë përparshme në një rezultat tjetër përveç se zhgënjimit dhe ndjesisë që fatkeqësisht edhe pse kemi financuar studentë shqiptar, në fakt kemi financuar ekonomitë të mëdha. Kemi financuar shtetet e pasura. Shqipëria nuk mund të financojë Shërbimi Shëndetësor Gjerman. Ska kuptim. Dhe për këtë arsye, ministria, pasi ngriti një skuadër për bërë një analist plot të gjithë këti programi, soli iden që të ndryshojmë drejtim. Jo më për ekselentët që shkojnë jashtë, po për ekselentët që studiojnë këtu. Për ata që marrin medalje ari dhe studiojnë këtu. Për ata që nuk janë me medalje ari, por pranojnë të studiojnë në ato degë për cilat ka nevojë vendi dhe të cilat në pamje të parë duken pa të ardhme. Për shembull, dhe kjo është komplet e lidhur me një perceptim gabuar, po kjo është i temë tjetër, Universiteti Bujqësor. Ndërkohë që të gjitha ato diploma që jep Universiteti Bujqësor sot, do të jenë gjithmonë më të vlefshme nesër, po jo vetëm në Shqipëri. Do të jenë gjithmonë më të vlefshme në tregun ndërkombëtar. Do të vi dita që agronomët do të jenë mbase po kaq të vlefshëm, që mos të më të vlefshëm se që janë sot mjekët për tregun ndërkombëtar. Dhe jo një ditë shumë e largët, sepse ju e shikoni se çfarë problematika është të mëdha po has sot e gjithë bota, me temën e ushqimit, me temën e mjedisit, me temën e burimeve ujore e kështu me radhë. Dhe kështu ne kemi hyrë në këtë program, të cilin do ta fuqizojmë vit pas viti, gjithmonë më shumë, duke filluar të reduktojmë mbështetjen e përgjithshme opshe për të gjithë njësoj dhe duke prioritizuar mbështetjen në mënyrë të posaçme për të gjithë ata që janë ekselent, po ekselent, ekselent, me gjitha dieta, dhe për ata që shkojnë në degët prioritare që nga degët e zhvillimit bujqësor dhe rural, që të mos i numëroj, tek shkencat humane, tek inxhinierit e ndryshme, tek mësusia pa tjetër, dhe kështu me radhë. Në mënyrë që të krijojmë një bazë të qëndrueshme dhe pa tjetër pa ja undërprerë, pa ja undërprerë as juve dhe as kujt tjetër, rrugën që ta shikoni të ardhmen tuaj edhe jashtë vendit një ditë. Por ama mbasi të keni dhënë një kontribut të në vend. Mbasi të keni dhënë një kontribut të në vend për disa vjet, është zgjedhja juaj. Ndërkohë që siç e tha vajza dhe siç mund ta dëshmojnë të gjithë, nuk ka një zgjedhje bardhëzi. Nuk ka një zgjedhje bardhëzi. Ka gjëra të cilat nuk i ofron dot Shqipëria dhe mund t'i gjesh pa tjetër në Gjermani, po ka gjëra të cilat nuk i gjen dot
në Gjermani dhe i ke këtu në Shqipëri. Duke filluar që nga prindrit dhe shtëpia e prindërve, duke vazhduar me kostot shumë më të ulta, natyrisht gjithmonë me prezumimin që pagat që nuk mund dot t'i kemi sa Gjermania, të vazhdojnë të rriten. Dhe rritja e pagave sot që flasim në sektorin privat, ka nisur dhe do të vazhdoj, do të thellohet. Ashtu si kundër, ne do vazhdojmë të rrisim pagat dhe në sektorin publik. Është e domosdoshme. Ne po bëjmë një tjetër studim të rëndësishëm, të cilin po e përfundojmë për të krijuar një piramidë alternative të pagave për sa i përket aftësive profesionale dhe teknike të posaçme. Duke filluar që nga teknologjia, ne nuk mundet dot të jemi një vend që mund të realizoj ato ambicie që kemi për Shqipërinë e 2030-s dhe asnjë vend që si vendi NATO-s mund të gjendet në një atak, në një sulm, në një agresion kibernetik, dhe shteti të mos jetë konkurrenti më i fortë në treg kur vjen puna për burimet njerëzore të teknologjisë së lartë. Pra ne duhet i ofrojmë dhe do t'i ofrojmë të rinjve tanë mundësinë që të hynë edhe në sektorin publik dhe të shërbejnë si inxhinier të teknologjisë lartë si pas niveleve ndryshme, me paga po aq të mira dhe edhe më të mira se sa sektorin privat. Ne duam të përshpejtojmë procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, por ndër të tjera, procesi i integrimit në Bashkimin Evropian është teknikisht të ulësh të shkruash letra të cilat po t'i vësh njëra pas tjetrës, bëjnë dy herë rrugën tok hën, hën tok, tok hën, hën tok. Jo në mënyrë metaforike, realisht. Duhet të përputhim mbi 4.000 ligje dhe akte në ligjore me gjithë strukturën, grehinën ligjore të Bashkimit Evropian. Dhe këto ka nevojë për njerëz të përkushtuar, për njerëz të ditur, për njerëz që zotrojnë aftësi që ne nuk mundot t'i ulim në tavolinë 12 orë në ditë, si që është ajo punë, nëse nuk ju ofrojmë dot paga, të cilat janë konkuruse me ato të sektorit privat, minimalisht, dhe kështu për të tjera profesione. Pra, Shqipëria po hynë në një fazë tjetër, në aspektin e pagave, në aspektin e shpërblimit të aftësive. Po hynë në këtë fazë edhe në sektorin privat. Nëse do të shikoni sot sektorin privat së brëndshmi, ka një lëvizje të rëndësishme në drejtim të rritjes pagave, e cila do të vazhdoj, sepse sektori privat po e kupton që për të mbajtur burimet njerëzore të kualifikuara këtu, duhet të jetë shumë më konkurus në aspektin e pagave, në mënyrë që pastaj të jetë konkurus dhe në aspektin e produktivitetit. Kështu që në këtë panoram besoj që për ju është dita për të buzëqeshur me optimizëm. Shimon Peres i thoshte edhe pesimistët dhe optimistët vdesin. Ndryshimi mes tyre është si jetojnë. Kështu që shpeshherë krijohet ideja se kush ri i ngrysur ja del më mirë. Ose po ti je i ngrysur nuk ta hedh dot jeta. Është ide e gabuar. Kështu më shumë buzëqeshje, më mirë shkon gjërat. Dhe sot realisht për ju është një ditë për të buzëqeshur, sepse jo vetëm përfshiheni në një program dhe jeni si thosh dallë ndyshët e para të këti
të këtij programi që sot numëron 160 studentë të parë, por sepse përmes këtij programi, siç u thash, do të keni vit pas viti një mbështetje financiare që do të shkojë duke u rritur. Dhe ne duam që këtë program ta fuqizojmë, siç thash, edhe për shumë të tjerë. E shpjegoi ministria, ky program u lançua vetëm në maj të vitit të shkuar, kur shumë kush nga maturantët ishte bërë zgjedhje veta. Natyrisht ka pasur dhe skeptikët përkatës, por fakti që sot ju jeni këtu dhe janë 160 vajza dhe djem që tani janë përfitues drejt për drejt programit dhe që i prekin me dorë fondet e mbështetjes, do të na ndihmoj që në vitin tjetër të kemi shumë më tepër aplikime. Dhe ne jemi shumë vendosur që t'i shkojmë deri në fund kësaj mbështetje. Pra, kur vjen puna tek medaljet e arta, ne nuk mund t'i shtojmë medaljet e arta. Ata që kanë medaljet e arta dhe që duan të studiojnë në Shqipëri, do ta kenë. Ai se janë. Po kur vjen puna këtë prioritare, sigurisht që ne kemi nevojë për më shumë. Dhe për më shumë, dhe për më shumë student, dhe ne jemi të gatshëm që t'i përgjigjemi, do t'jemi të gatshëm që t'i përgjigjemi të studentëve me mbështetje, pavarësisht numrit tyre, bollë që kuptohet të përmbushin ato kriteri që kemi përmbushur dhe ju, se nuk është se mund t'jesh me pesa edhe vjen të bësh mësus, edhe do marrësh edhe rrogën minimale, s'mund t'hysh për mësus, thjesht. Por ama duke pasur rezultate të tua që janë rezultate të mira, atëherë po mund të kesh edhe këtë mbështetje. Dhe edhe një herë, në fund dua ta mbyll duke thënë që ka arsye për të besuar në sukses edhe këtu në Shqipëri, jo vetëm në Tiranë, po patjetër edhe në Gjermani, edhe në Greqi, edhe kudo qoftë. Kjo është një zgjedhje e lirë. Dhe fatmirësisht që jetojmë jo më në kohën kur unë isha sa ju dhe zgjedhja e lirë nuk ekzistonte, po jetojmë një kohë që ka një zgjedhje e lirë për gjithë. Por, ashtu si kundër unë asnjëherë nuk do ta them që kush merr rrugën për të provuar suksesin jashtë kufive të vendit, bën gabim, bën diçka që s'është mirë për vendin, etj. Ashtu kurrë nuk do ta pranoj, sepse nuk është e vërtetë që kush vendos të qëndrojë këtu dhe të luftojë këtu, nuk ka shanse për sukses. Suksesi mund të jetë këtu, mund të jetë atje. Dështimi mund t'jetë atje, mund t'jetë dhe këtu. Më varet se çfarë kërkon, dhe sigurisht më varet se sa të ngulës je në atë që kërkon. Unë ju shpreh falënderim dhe mirënjohje që keni zgjedhur të merrni pjesë në këtë program dhe të kontriboni si kthimi këti investimi të qytetarëve shqiptarë për ju, tre vitet e para, të paktën tre vitet e para, mbas përfundimit të shkollës, këtu në vendin tonë. Pastaj, se cili, dhe i atërë, të këtë bërë zgjedhjen e vetë. Shqipëria asnjëherë nuk do të ketë, nuk do të jetë në pozitën që të mos ketë njerëz. Madi unë besoj që Shqipëria do të vi gjithmonë më shumë në pozitën, që gjithmonë më shumë njerëz do të duan të kthehen këtu. Për një mijë një arsye që nuk është sot vendi dhe koha për të shpjeguar, por që lidhen me faktin se Shqipëria për te jasaj që duket në të përditshmen e zhurmshme dhe plot mjegull të hapsirës son të komunikimit publik, është duke bërë gjërat e duhura dhe është duke ecur në rrugën e duhur. Se ndryshe nuk do ishte një vend që sot qëndron në grupin kryesor të vendeve
europiane për sa i përket dëshirës për të ardhur dhe për ta vizituar. Dhe Shqipëria natyrisht nuk është një vend që do të zhvillojë ndonjëherë industria të rënda apo që do të çojë raketa në hënë. Shqipëria është një vend që do të jetë kampion i këtij rajoni për turizmin, që do të jetë kampion i këtij rajoni për eksportet në bujqësi, që do të jetë një vend kampion i këtij rajoni në fushën e energjisë, që do të bëhet në hakun e këtyre viteve eksportues neto i energjisë, dhe që natyrisht do të jetë gjithmonë një vend i bukur, ku njerëzit do të jenë gjithmonë më të bindur që jeta këtu mund të mos i ketë të gjitha ato që duken si jashtëmi nga jeta diku tjetër, por ka mjaftueshmërisht gjëra për të qenë buzëqeshur. Shumë faleminderit.